Të nderuar të pranishëm, puna luhet dhe jeni marrë, jemi këtu në natën festive të vitit të ri, pra, dhe jemi ngat një burrës të Fukës, ku kemi ardhur të intervistën një zhvillume. Puna luhet dhe jeni marrë, zotëri Susam. Jo, po, që jeni marrë ju. Çka thonë të në mundi, pse erdhi deri te çmimja e ngritjes së burrës së Fukës në Kosovë? Po shiqoni, pasi milli po shfqinet nga vendet të importuara, edhe pas shraj millit të timit, edhe ne pjekbuk që tu do të mi çmim ngritët. Kjo nuk neve për i varit. Qa me bo? Po qysh janë momentet, apo janë të çmimshme? Po për momentin një cent është 45 buk dhe pritet të rritet deri në 30, deri në 75 buk për një kilogram cent. Mirë, na të tregoni çmimet e Artek Taktuk Tikujve. Po një bumish me rek është 70 cent, një budjath me rek është 70, pastaj kemi kiflet, një murmu kifle me lod është 70 cent. Aerokiflet me krem janë 70, gjem kiflet me krem 70, kena biskiflet me djath 70, kështu që çmimet janë zakonisht të njëjta në gjitha burrat e Fukës. Mirë, zotëri Susam, apo ka si të pak na shpreshme nga ana e qytetarëve? Ose më mirë me thonë, apo qytetarë në ankumet? Po shiqoni më pal veç fak. Pengëm se nashta po ju foli pak, amo a bën një bumish me rek? Bumish me rek s'na ka met, apo djath me don? Po ai djath edhe me bën, amo veç le toze jetë Allah. Po, toze, toze. Nice. Qërë, Faleminderit. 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 Tu e sysh paramor standardin, lartat jatë pak si çmimshme në Kosovë. Zotëri, muratat apo bureken me ustah jogurt, apo ustahën me burek murat? Po shiqoni, disa po ustahen me jogurt, disa me burek, po kryesisht edhe me spanac. Mirë. Nëse ne. Nëse vjen një qytetar me djath me lyp burek me mish, na ja djathu me mish ose me djath. Mirë, zotëri, sa është kapaprodhimi i citetit në turrën e fuaj? Po kapaprodhimi i citetit në furrën tonë është 200-250 ditë të bukura në taze dhe 100-120 pinzeta tolka. Zotëri Susam, faleminderit edhe për meje. Faleminderit edhe për teje, faleminderit edhe për meje. Faleminderit. Mu shmu gruja, as dhe s'ken qelë, sa si bëj kalkulator, dinoma si mushke. Shka me i bo, te doktori, te doktori, unë te doktori. E mora, grunë e qejtë te doktori, tha lik, këtu se vëlloj liksht, ka ka. Shkova në shpi, kur të nesit sa pa po më thirrën telefon, hajde di në spital. Thash, la, vëlla, s'ka u bo? Kur shkaj në spital, duli në doktor, pa burr, pa bënë i fort. Po? Thash, unë i fort jam. Normal, hip. Thash, sa ka bo vakia, tha qyre gruja jote më nuk she. Çka? Tha, hiq nuk she tak, thash, haj, me dhe, tha, një ka bo. Jo, tha. Tha, ko dhe ma zi. Ku ka me shku me, thash, ma zi, thash. As nuk ec ma. Qysh? Tha, as nuk ec ma, as i hap se qet. Thash, ku, ku, sa ka ka bo? Ku, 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 ku. Po ti qa ki që po kukata, vlla? Po më dhimet, bre? Po gruja jam, u kona ajo. Po më dhimet. Po dhimet pa jam, ja. Se më falë. Ne, se më thët, jo, ko edhe ma zi, as me falë s'flet, mo. Ku, ku? Tha, as një fjallë, tha, ku, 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 qa ka ka bo? Kur tha, i gore, tha, jam të bo, shoku jam, thënë se gruja t'ka dek krejt. Se më lash më ka. Ty nuk e dua tjetër Të kam dash si si temi Vetë se më raj me ti Po të presi në balat O malli mi zjarr Të kam dash si si temi Vetë se më raj me ti Po të presi në balat O malli mi zjarr. Kam një zjarr që ma djeg shpirtin çdo nat Se besoj se kemi lindur t'pa fat Ti ke qenë dhe mbetesh ëndrra ime vjetër Dashuri të zjarrtë si ty nuk dua tjetër Të kam dash si si temi Vetë se më raj me ti Po të presi në balat O malli mi zjarr Të kam dash si si temi Vetë se më raj me ti Po të presi në balat O malli mi zjarr. Të kam dash si si temi Vetë se më raj me ti Po të presi në balat O malli mi zjarr Të kam dash si si temi Vetë se më raj me ti Po të presi në balat O malli mi zjarr. Pa ke këqyrë farë lojme, sha farë hamumi. Kjo është të këshyrë televizorin, hej, me pos farë lojmë interesant. Fort, a? Oh, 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 a ti s'ka tha lojmet? Po çka tha se më plose? Mere me men si vjetë, po marrë këtë dimen, qa që i ftëft? Po? Që dikush, dikush, po u dash kemi shti durt në xhepat vet. Veç në xhepat vet. Po. I pas ka marrë qarë. Qaj ka punë babgjysh jotë, se dha, ju kom pa qef dhe ditë. Po bre, Ai mangupi ai. Ai problemi. Po. Ë, po më thot një dite, O, tal bej birë. O be babgjysh. Ai, Po është zotin, a më nështë nesër në sabah më mësu të doktori se nuk jam mirë. Tash po mëre qysh jo babgjysh, thirrëm në ora 7 mëngjes, se vallai s'm del gjumi mu. po, se edhe Kur e shqu babgjyshi po më thirr. O, tal, qu bre birë, qu. Kur po quna, për këshyri sati 5, e në sabah. Thot po ç'kam ke thirr në 5 bre, po a thash thirrëm 7 mëngjes. E kur më ka kthy. Po i pash ha zotin, veç thira më të kalzu, që ki vakt më flet edhe 2 sahat. Kthehemi në atmosferë tjetër. Gazetari ynë, gjithsesi reporteri ynë, do të lidhet drejt për drejt në këtë mbrëmje feste me zjarrfikësit. Po pra, lidhemi drejt për drejt me shërbimin e zjarrfikësve të Kosovës, ku atje na pret, pra, zotri Flakron Shymlezaj. Mirëmbrëma, zotri Shymlezaj, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje për të gjithë ju dhe stafin tuaj. A ka mundësi pak zonin, zotri, se s'po dëgjoni? Përshëndetje për juve dhe stafin tuaj. Ë, sonte është nata e vitit të ri dhe ë, deshtu me ju pyet se si po kaloni sonte ju. Në kuadër të punës normal që keni se sigurisht ju qilloni, keni qilluar ndrim. Po, pa tjetër, ne po kalojmë tu në punë jemi mbledhur me kolegë, tu i festu. Ë, kemi pasur disa raste të intervenimeve në vende të ndryshme. Ë, për shembull, rasti i parë ka qenë se pari ne si zjarrfikës jemi kallur. Ë, ku një koleg i joni ë, tu e dhez cigaren pa hiri i ka kallë musteqet e veta. Ë, ku zjarri prej musteqeve ë, është kapur në perde dhe ka kalu në jambulia dhe pastaj në disa shilte, kështu me radhë. Ne intervenuam me disa kofe ujë që i morëm të dokojshi dhe zjarrin e lokalizuam. Ë, ky kolegu nuk ka pasur dëme materiale. përveç një pjese të konsiderueshme të musteqeve të atina. Po ashtu rreth orës 6 të mbrëmjes në lagjen Tophane të Prishtinës, me sukses kemi arritur t'i shymum tri petarde të kalibrit M16 dhe nja 7 xixillonja të vitit të ri. Kemi intervenuar në një ditëlindje ku kemi shymur, shymur 12 qira në një torte. Ku, po ashtu si rasti fundit kemi pasur një intervenim ku një vajzë e moshës 25 vjeçare tu e këqyrë një serial gjatë koncentrimit i ka kallur flokët e veta me fen të flokëve. Ekipi jonë te ajo kemi intervenuar dhe asaj ne ja fikum televizorin. Zotëri Flakron Shylezaj, këto pra ishin të gjitha, po? Po, po, këto ishin të gjitha të rejat, ne jemi duke u përcjellur dhe besoj që unë po kam frikë se jeni duke kallur fort atmosferën, ju lutem sa ma pak se nuk kemi mjaft ujë për sonte për t'ju fikur.